po bënin grill, Ariu shkon dhe ua han gjitha pleskavicat Pamje. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një familje në Tennessee të shëbave unda e shgënyrë nga pastitja që kishin zgjedhur për të bërë grill. Familjarët braktisën festën kur afriu po afroi drejt grillit të mbushur me pleskavica. Ariu ka pakun me putrat e tij dhe më pas hëngri nga dal të 10 burgerët e pjekur. Pasi mbaroi ushimin, Ariu rëzoi një kanaçe kola dhe piu pijen e derdhur.